Radio 1 sjell për ju Historinë Vargje nga Hafiz Ali Korça. Me të gushuar Umeri islamizmën, Ebu Gjehli me shok lidhe një besë. Me të bërë Islam Umeri, Ebu Gjehlit barku i theri. As i hahet, as i pijet, as i flijet, as i rijet. Si nuk shmande i qysh duronte se feja po përparonte. Shtrigut gjaku i lëvronte, aq sa zdonte të rronte. Mlodhi shokët biseduan, gjere gjatë ku venduan. Këtë gjyqë thanë së fundi. Me hashimintë, as gjëkundi marje dhënje të mosken. Dhe as t'ju vinë e as t'ju venë. Lidhen një kuvënd të fort, shkruan një send sa një port. Ato kushte fort të rënda i varën në qabe brënda. Një nga një gjithë e firmuan, muslimanët u helmuan. Qenkan muslimanë, pleqë të rinjë, hashimin, qanë, tërky gjyqë i përfshinte, femër, mashkull, as një slinte. Ebu Lehebi përreshtoi, se prej ti mjaft përfitoi. Hashimin të rrodhën, në një ngastër krejt u mblodhën, edhe kur e shinjtë u ndanë, tokë me Ebu Gjehlin vanë.